falsh me kjo. Policve ju bithiri, mos i detyroni një njerëzit për maska. Lerin një njerëzit të lirë. Mos vini gjoba se një dit do pagua një shtrejnë për ato gjoba që po vini. Edhe këtyre ministrave, edhe këti Abdullah Otit, që e soli Trumpi në pushtet e sendan. E ka parë nëjër er Trumpi në nëjë me mask, 80 edhjet vjetë bur, asë njerëzri me mask. Edhe e duhet të ndjeka të shambu. Edhe të mos trame dhe mos kërsenohen se u arestuat thaci për të kërsenuar gjithë politikën, në gjithë janë bërë si pula të lagura. Jo vetëm këtu në Kosovë, po dhe në edhe në Shqipëri dhe në Balkan. Më burë doli li nga të gjithë, se dhe Rama e drodi duke vajtën në Washington, bashkë me si pas porosive të thacit, edhe buqici a drodhi Illuminatit dhe vendosin që zgjidhe e konfliktit Kosovë-Shqipëri, të këti konfliktit të madhë shekullor e, dhe këti ngerë që botëror, një nga pikat më të nëzetat botës që mund të fuzë botën në luft botërorë për 24 orë në rrasë se shpërthejmë këj konflikt në një luftë të nëzet, të tre këta vendosën, ja Sorosit dhe Illuminatit dhe shkuan në Washington dhe thanë që Parisi dhe Beja dhe Illuminati që kontrolonë Evropën nuk e zgjidhin do të qeshtë. Dhe Rama dërgoj ministrin e jashtë, më katër shtatori ishte më duke të ju takimi parë që u anullua përshkak se mm. u thirë thaci në gjukatë speciale nga prokuroria, u, u, u thiri pandeur, dhe Vucicit do li bur, Rama e Drodhi, përshëndeti Bidenin, një president që shanë gjithë ditë në Sorosin dhe nuk e kupton lojnë se që ndotë në Amerika ti në Shqipëri, presidenti Meta i cili përshëndet Bidenin, do më të një politikë të ngatruar, do më të një të pa kuptushme, kupton, nërsa Vucicit do li më bur dhe mi zgjuar. Tha unë ja me Trumpin, tha, edhe do tje me Trumpin, tha, dhe Trumpi ka fituar. Pse? Sepse Vucici e, ka informacionet e shërbime sekrete rusa. Dhe e, presidenti Putin është një nga presidenti që nuk e, ka, nuk e ka uruar Bidenin, sepse Putini e di se që ndodhë dhe Putin ishë ish në alians me Trump. Me që jemi të intuita, a dhëtë lirohet... Bajden ishë me Kinez. Po, a dhëtë lirohet...